Aleikum të ndëruar dëgjues, ju përshëndesim gjithë juve që na ndjekni nëpërmjet valëve të Radios Kosova e Lirë. Ne po takohemi bashkë me edicionin më të ri të emisionit edukativo fetar, i cili transmetohet çdo të martë në 94.2 FM. E me neve në studio është profesor doktor Shevqet Krasniqi. Profesor, selam aleikum dhe mirë se keni ardhur. Aleikum selam wa rahmetullahi wa barakatuhu. Mirë se u gjeni. Ne të ndëruar dëgjuesve dhe sonte, fillimisht do dëgjojmë një këshill nga profesori, më pastaj do t'ju mirpresim juve në 038-249-237, ku ju mund t'i drejtoni direkt pyetjet. Vazhdoni të na shkruani edhe nëpërmjet SMS-it në 044-156-614. Gjithashtu, pyetjet e juaja mund t'i drejtoni tashmë edhe nëpërmjet internetit në email adresën tonë të njohim të vërtetën 2015@hotmail.com. Pra është kjo adresa jone re ku mund të na shkruani të njohim të vërtetën 2015 18@hotmail.com, pyetjet që dëshironi të na i dërgoni pra nëpërmjet internetit. Ne do dëgjojmë pra bashkë fillimisht profesorin, pastaj do t'ju japim hapësirë juve, profesor. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillah, prej të madhit Allah. Elhamdulillah për çdo të mirë dhe begatime të cilën Allahu na ka dhëruar. Falëndrimi takon Allahut, që ati gjdo krije si ban hamd, gjdo krije si ban tësbih, gjdo krije se njeh Zotin e madhran kriju se nësaj. Pastaj bim salavat bi Muhammed Mustafan sallallahu aleyhi wasallam, i cili mësë miri ditë të madhraj kriju se në gjithësisë. Mësë miri dhe mësë shumëti i bërët të sbih dhe hamd falëndërim Allahu Azza wa Jall. Ana mësaj edhe neve se si ta adhërojmë, ta madhërojmë, ta përkujtojmë panda të madhin Allah të bareke wa ta'ala. Të ndëruar vëllezër dhe motra musliman kudo që jeni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Madhrimi Allahut, njohja Allahut, përkujtimi Allahut, përkushtimi ndaj Allahut është pare esencial për të cilin i ka krijuar njerëzit dhe gjinet. Siç ka thënë Allahu, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Unë nuk i krijova gjinët dhe njerëzit për tjetër pas që të me adhurojnë. Kjo është qëllimi esencial, final, për të cilën Zoti krijoi këtu dy lloj krijesash, njerëzit dhe gjinët. Madhrimi apo ibadeti Allahut në shtrimin ndaj tij, pra është parim për të cilën Allahu ka krijuar melaqet e tij, 70, 50 dhe çdo gjë tjetër. Thonë ndryshe, çdo krijesë Allahut i nënshtrohet urdhrit të Zotit, u përulet ligjeve të tij, e veçan me adhurim atë dhe kur nuk i bën shirk apo rival për pos një numëri të njerëzve dhe të gjinve. Ka thonë Allahu Azza wa Jall, të sebihu lehu samawatu sab'u wal ardu wa man fihin. Lartë madhri të merituar, i shprehin ati, i bëjnë të sbih, shtatë qitë, po edhe toka, po edhe qka ka në to, në qiej dhe në tokë. Pastaj thot Allahu në vazhdim, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. E nuk ka asnjë send, asnjë gjysend, asnjë krijesë që nuk e madhron, që nuk e bën tasbih Allahut duke i shprehur falëndrim atij. Por ju o ju njerëz, nuk e kuptoni atë madhërim të tyre, nuk e kuptoni, sepse nuk është në gjuhën tuaj, nuk mund të përthëkojnë dhe të përcept
kujtoj në vesh tuaj çdo lloj të adhurimi, të madhrimi të krijesave të tjera. Nuk mundem, në realitet, ato ekzistojnë. Po vëllezër musliman, nuk ka krijesë në tokën e qiellit që nuk i bien sejdë Allahut, që kënë në shtrohat Allahut të madhruar, por ja që të sbihin e atyre krijesave nuk i kuptoj, sepse nuk është apo nuk janë në gjuhën tonë. E pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem edhe më qartë, e roli i tij është me sqarue atë që ka kanë Kur'an, me komentue dhe me praktikue, thëta i bekuar, innehu lejse shejun bejnë sëmai wal ard, illa lejalemu enni Rasulullah, illa asil gjinni wal ins. Nuk ka krijes në tokë, po edhe në qilë latë, që nuk e dinë se unë jam pejgamber i Allahut, për pos njerëzve të rebeluar dhe gjinëve, la ilaha illallah. Nuk ka krijes në tokë në qilë, që nuk e njeh pejgamberin sallallahu aleyhi wa sallam. Nuk ka krijes në tokën qilë që nuk e njohin Allahun haq, andaj e njohin edhe të dërguar në ti, e din se aje është Rasulullah, aje është pejgamberi Allahu gjelle shanuhu, me përjashtim të njerëzve mëkatar, të njerëzve qafiri e besimtar, të cilët kanë dalur nga rruga e Zotit, apo kanë ndjekur rrugën e dreqit, dhe bashkë me dreqin me djallën e mallkuar, nuk duan të nënshtruhen Allahut dhe nuk duan të pranojnë Muhammedin alayhi salam për pejgamber. Po vëllezër musliman dhe motra muslimane, çdo gjallëz i bie në sejdë Zotit. Guri, druri, shtaza, shpend, e tërë natyra, e tërë gjithësia i bojnë të sbih Allahot Azze o Gjell, i bijë në sejgjde, i në nështrohen të lartë madhruarit Allah. Mirë, bije pytja, e si i bëjnë të sbih krijesat Zotit Gjellë Shano? Qysh është të sbih? Le ta sjellim një shemboj nga hadithet e pejgamberit alayhi salam për ta vërtatuar, për të sqaruar këtë madhërim, këtë të sbih të krijesave të Allahut, këtë për ulje të tyre ndaj krijuesit të tyre të gjithësisë. Njëherë, pranë pejgamberit alayhi salam kalej një gjenose. E pejgamberi sallallahu alayhi wa sallam tha, mustarihun o mustarahun min, than ja Rasulullah, mel mustarihu wal mel mustarahu min, i rahatuar ose të tjere të janë të rahatuar për i ti, për gjenaz dhe fjale, i pushuar ose të tjere të kanë pushuar për i ti. E shok të pejgamberit alayhi salam i than, e kush është ai rahat? Ai njeri që vdes dhe është rahat, pushon. Dhe kush është ai njeri i cili kur vdes, prej ti janë rahat, prej ti pushojnë njerëzit? Tha i bekuar alayhi salatu wassalam, o robi musliman, kur të vdes, kur të vdes muslimani, istirahat min asabit dunja wa adhaha ila rahmetillah, ai rahatohet prej lodhës e dunjas, prej dëmeve dhe mundimeve dhe prokopimeve të dunjas, pëshan la ilaha illallah, pëshan mustarihun, pëshan muslimani. Për atërsia të ndëruar, kur vdes një muslimani mirë, i cili ju ka përkushtu Zotit këtë dënja,
është ruajtur pej harameve, i ka kry farzët e Zotit, i është përkushtuar Allahut, ka jetuar me Allahun, e Zoti i emër shpirtin, sepse ka gjeldët me dek, qoftë, pa qenë smut fare, pa asnjë sebep dhe pa asnjë shkak, sepse me vdek nuk ka nevoj me pa sebep apo shkak, që është thot dikush, deka nuk vjen pa një sebep, jo, nuk është të vërtet, deka vjen me sebep edhe pa sebep, sepse nuk ka nevoj me pa sebep për me vdek, për ka nevoj veç me ardhe gjeli dhe me hargju jeta njëri jut dhe brenda pak sekundave shkaj të Zoti, ose i qenë Allahun të një smundje, lodhje, vujtje, smundje, ka dhimbje, ose që në Allah sprova dhe bela, hjek shumë, me familje, me idare, me shëqërije, tjere, tjere, e kur vdes, pëshan, për ata shumë her, kushkej me pa dikan, më ngushlu për vdekje, dhe më kujtohet a i burri mirë, apo a i grua, a i nane mirë, cila ka vdekë, thëmë elhamdulillah, ka përshu për lodheve të dënjas. Po, pejgamberi për thët, muslimani kur vdes, pëshan për lodheve të dënjas, prej mundit, prej telasheve, ngarkesave, etjere, etjere. E nanën tjetër, a i bekuar thët, wal fajru istaraha minhu li ibaduhu, wal biladuhu, wal shajru, wal dëbab. Ndërsa për robit keq, Allahu na rujt për robit keq dhe për vepravat këqia, kërë vdes robi keq, njeri keq, rehatohet e njerëzimi, pëshën bar njerëzimi, toka, drunjët dhe shtohësit. Kështu pa thëta i bekuar, alehi salatu wassalam. Po të ndërruar, që di puna shtazve, ato e kuptojnë se kush është i mirë dhe kush i keq. Se pejgamberi po thot, për njerit keq po shojnë edhe hajvant edhe shtast. Ato çlirohen, rehatohen, e lehtësohen, e qetësohen kur vdes ndonjë njerëz zullumçar, ndonjë njerëz i keq. E sa njerëz të këqij kanë këtë zaman la ilaha illallah, ka shumë. Pra ato nuk janë të kënaqura me ekzistimin e njerëzve të këqi në këtë tokë, në këtë botë, të cilët han prej të mirave të Allahut dhe nuk e falendrojnë Allahun, nuk i përulen atij, por nuk kanë çfarë t'ju bëjnë zullumçarve. E kur të vdes një zullumçar i cili ka bërë zullum vetvetes apo ka bërë zullum edhe njerëzve të tjerë, ato krijesa, ato shtazë rahatohen, që të cohen. Subhanallah, shihnëse dhe kafshët din të dalojnë miqt e Allahut dhe dushman të Allahut. Shembull tjetër, se si krijesat e Zotit e njofin Allahun, i bëjnë të sbihë Allahut, ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam për dietarin, për alimin, innehu le estagfiru lil alimi من في السماوات ومن في الأرض حتى الحيتان في البحر. Për dietarin bin istighfar krejt krijesat e qive dhe të tokës deri tek peshku në det. Ndërsa një transmitim tjetër ka thonë në lidhje me këtë ai i bekuar, inna Allah wa malaikatahu wa ahla samawati wal ard, Allahu po dhe me laqët e ti, po dhe banor të qijë dhe të tokës, hatta në me letë e fijuhriha, wa hatta lëhute, deri të këbubresa po milingona në falen e ti, dhe deri të këbalena në fund të detit, le ju salluna la muallimin nasil khejr, lutën, bin istikfar, për atë njëri që hamësan hajrin të tjerve. Njerëzve ti nuk ka në mënyrë absolute punë më të dobishme
më të hajrit e më të madhe se sa me i udhëzu dhe me i mësu njerëzit në punë të hajrit. Çfarë do punë e hajrit qoftë ajo. Po vëllezër dhe motra të ndëruara, edhe balena në fund të detit, edhe milingona në falen e vetë, e ja din vlerën dietarit, alimit, e njohin ate dhe lutën për te, sepse ai u amësën njerëzve hajrin. Kjo du të thëtë, se edhe ato njohin Allahun dhe gëzohen për ata që punojnë në rrugën e Allahut, andaj edhe lutën për ta. Shambull tjetër, gjeli knusi që përshdan atë në kohën e caktuar, këndan se kurse o thot njerëzve se ka ardhur koha të madhrojnë Allahun, të zgjohen dhe të falenderojnë Allahun. Pejgamberi alayhi salam ka thon, e fjalët e pejgamberit janë hak, la të subuddik, mëse shani gjelin, fejnehu jedu ila salah, mëse shani gjelin, mëse nemni kura i kënon, sepse a i thërët në namaz. Gjeli thërët namaz, po pasha zotin, po gjeli thërët në namaz. Bile, në një transmitim tjetër ka thonë i bekuar, letës e buddike, fejnehu ju qidhu lis salah, mëse shani, mëse nemni, mëse malkon një knusin gjelin, sepse haj të zgjën për sabah. O, i zot i shpiz, pa që për e zetë zotit, se koha me madhrua Allahun, la ilaha illallah, balke fjetan natën. Që se edhe jadha ferku, jadha gimi, koha me madhru zotin, o të njeri gjall, që për e zetë zotit, e madhrej Allah. Po të ndëruar, këj gjel, këj knus, e ka për dëtyr të zgjej të zotin e shtëpis për namaz. Dhe atë çdo dit në kohën e namazit të sabahut, se kurse prapë e thët, që madhro dhe përkujto Allahun bashk me rab të tu, sepse ka ardhur koha për namaz, bëll keni fjetur. La ilaha illallah, kjo është Rasulullah sallallahu aleyhi wa sallam, për të cilin Allahu ka than, wa ma yantiqa anil hawa, dhe ai nuk flet nga mendja e tij, in huwa illa wahyun yuha, por ai çka flet është shpallje nga Zoti që shpallet atij të dërguari sallallahu aleyhi wa sallam. Shambull tjetër, Allahu Azza wa Jall ka folur në disa vende për të dashurin e tij Davudin alayhi salam, atë rab të dashur të ndëruar, atë njeri të ëmbël i cili tërkohen e adhuronte Allahun, e të cilit Allahu i ja kishte dhënë edhe një bukuri shumë të madhe, po edhe një zë shumë të ëmbël, më të ëmbël se çdo krijesë tjetër. La ilaha illallah, zëri i Davudit ishte mahnitës, zëri i Davudit ishte më i ëmbël se sa mjalta, në veçanti kur i bënte tesbih Allahut, kur lexonte librin e shenjtë, zëburin të cilin Allahu ja zbriti ati robit të bekuar. Ata nuk e mashtroi pozita e tij, e që ishte mbret i një populli shumë të madh. Megjithatë, ai ton kohën e madhronte Allahun dhe lexonte librin e shenjtë të Allahut. Me Davudin bashk, Allahu na mëson e na tregon se me të bënin tesbih dhe adhuronin Zotin kodrat dhe shpenzet lartë në qijel. Ka thonë Allahu Azza wa Jalla në surën Anbiya,
وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. نيبم نيبضت الله ني أي لارت مدريتي بمتي كودرات كودرات يانتن غورتا بلزر دموترا مسلمان كودرات dhe shpezet ta madhrojnë të bëjnë të sbihë Allahut së bashko me Davudin. Ne kemi mundësi ta bëjmë këtë dhe ne e bëm, dhe ne e bëm. Poblës zër musliman, shpez e madhranin Allahun bashkë me Davudin alejhi selam. Kanë thanë ulemaja dijetartë në komend të këti ajeti kur anor, kur Davudi alaihi salam lezën të zëburin me zë se ku ne që lezëjmë ajetet e Kur'anit, aq mahnitës dhe preks ishte zëri i ti, sa që shpezët të cilat kalonin në bite rrëthti nuk mund të vazhdonin rrugën, unë dalnin në qilë ndëgjonin dhe vëzhgonin Davudin alaihi salam dhe bënin tasbih e përkujtonin Allahun bashkë me Davudin alaihi salam. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Çdo që Allahut i bie në sejdë e i bën tasbih, edhe kodrat edhe drunjet i bëjnë tasbih Allahut. E Allahu ka thonë, wa nëgjmu wa shëgjeru jesë gjudan, edhe yjet, edhe bimet, i bëjnë për ullje, i bëjnë sejde, të madhët Allah të bareke wa të ahla. Bile, në një hadith shumë interesant dhe preks, në veçanti për ata të cilët jetojnë për fshatra dhe në malisi, e enkas për të shëbant, ka thonë ai i bekuar alaihi salatu wassalam, që transmeton një shok i tij Abu Said al-Khudri, e që thot një shokut vet, kur je në shkretëtir, në mal, në natyrë, dhe vije koha e namazit, thërrezonin midis mali dhe kërsitja e azanit, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Letu shtojnë mali, letu shtojnë kodrat, sepse onë pa thotë kam dëgjuar pe i gamberi në Zotit sallallahu alaihi wasallam duke thanë, la yasma'uhu jinnun wala insun wala shajarun wala hajarun illa shahida lahu. Nuk ndodh ta dëgjoj ezanin ndonjë gjin. Aty pari ka gjin, kalojnë për natyrë, na për mal. Nuk ndodh ta dëgjoj ezanin fjalën Allahu Akbar, Allahu Akbar ndonjë gjin. As ndonjë pem apo guri e që mos të dëshmëj për te ditën e kiametit kur dalin parat madhët Allah. Ti me ndonë si je vetë në natyrë dhe vërtit je vetë ndoshta për pas deleve tua për lëbve, baktive që je duke i ruajtor, por ato e kuptoj në zanin të ndë, bile dhe drunë dhe gurt, edhe natyrë dhe gjalesa tjera dhe kryesat e tjera të ngurta dhe të gjalla, e kuptojnë, e dëgjojnë zanin dhe dëshmojnë për të ditën e gjikimit. La ilaha illallah. Edhe gurë dhe drurë madhrojnë Allahun, bile gurë me gjithë forcën e ti që kanë nga friga Allahut, nuk mundet me najt lartë në kohë dërbi e poshtë, qahët e cëptohet. Ka thonë Allahu, wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar, kan nga gurët prej të cilëve gufojnë lumenj, pe gurët dhe lumi, wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al ma, e ka disa prej gurëve që qahën dhe prej tyre boron uj, wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah,
madje ka prej tyre që nga friga ndaj Zotit rrokullisen tatpjet nga maje kodrës. La ilahe illallah, dil në kodrë, për balë kodrës dhe vëzhgoj malën dhe kodrat. She, lumen të plotëse si burojnë prej shkëmbinjëve, nuk ndalen, nuk e më mend historia që kur ka fillu e ajlum të buroj të dalë prej ati shkëmbi dhe aja jeti koranor. Shef, prej shkëmbinjëve dalin kroje dhe burime, ujë, për ma pak si lumi, që ndërë për balë shkëmbinjëve, medita natyren, medita i ato kodrat më dha, se kush i krijoj, cili mishtër, sa punëtor punuan, cila ishte e fabrik, cila ishte lande e par, e tjere, e tjere, dhe do të shofesh, se ndërko her pas her, bie ndo një guri vogële për i madhë, prej s'lartit poshtë në tokë. Min khashjeti la, nga friga e Allahot, për thëtë Allahu Azza wa Jall. Për cikëm edhe një shembull dhe për përfundoj, se kjo temë është aqë ëmbël dhe e gjatë, sa që krejtë misioni nuk na mjaftan. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam në një rast, kur ka lej pranë disa vetave dhe ta ishin ullur mbi shtazë, hypur dhe përbojnë laf, mbi deve, po edhe pse mbi kuaj, jenë ull dhe përbojnë jenë nal, o nalën ullur mbi to dhe përbojnë laf. Pejgamberi aleyhi salatu vë selam, e që është rahmet dhe mëshirë për mbar njërzimin, po edhe për një krijesat e tjera, këtë rast për hajvant, pjodhime në hajvant, pse përën mi hajvant, pa nevoj, e po e thëta i bëkuar, irkebuha salimeten, au dauha salimeten, hyp një kafshve, ashtu si që kërkohet, ose lërin i ashtu si që kërkohet, pra hyp një kur ka nevoj, dhe përdërnë ato nuk ka dërt, por kur nuk ka nevoj, mësi hypni, lenit lira. Vela të të khidhuha kerasije le hadithi kumfit të ruk. E mësi përdërni në vend të karikave, e të ullin në bito dhe të pisedonin në rrug, apo në treqë. Pra mësi tërtërani, mësi mëndani ato. في الطرق والأسواق فرب مركوبة خير من راكبها وأكثر ذكرا لله تبارك وتعالى ذكي فوندت بنا انترسا نيفكتو سبسنغا كانغا أتو كافش تيو كيني هيبور سيبر تيان متو ميرا سساي تي كا هيب سيبر شتاسس سسان يريو ka prej hajvanve që janë më të mirë se sa insant dhe që madhrojnë Zotin i bëjnë dhikr Allahut më shumë se sa njeriu. Ka prej shtazve të cilat më shumë i bëjnë dhikr Allahut se sa njerëzit. Pra shtazet i bëjnë dhikr Allahut të madhruar, nuk e harrojnë Zotin e përkujtojnë Allahun Azza wa Jall. Allahu na bë për atyre të cilët pa janë da, nga mëngjezi deri në mbrëmje, po edhe në orët e vona të natës dhe në pjesën e tretë të natës e madhrojnë, e përkujtojnë, i bëjnë tasbih, e falenderojnë krijuesin e gjithësisë, Wadudin, të butin, rahimin, të mëshirshmin, gafurin, falsin. Allahumma amin walhamdulillahi rabbil alamin. Faleminderit profesor. Të ndruar dëgjues, ne do të bëjmë një pauzë, pastaj do të rikthehemi në studio. Ju qëndroni me ne.
Jemi rikthyer në studio të ndëruar dëgjues, ne do të vazhdojmë rrjetin e emisionit. Tashmë ju mirëpresim në 0388-249-237 do të qëndroj i hapur. 0244-156-614, numri ku mund t'i drejtoni pyetjet në formë të shkruar. Gjithashtu mund të na shkruani edhe nëpërmjet emailës tonë të re, të njëjmë të vërtetën 2015@hotmail.com. Pra pyetjet në formë të shkruar nëpërmjet internetit. Telefoni është i hapur profesor, dhe sot kemi ne ndonjë dëgjues linjën direkte. Unë po provoj të marr pyetjet që na kanë arritur edhe nëpërmjet SMS-it. Dhe një pyetje që mu më bëri përshtypje ka arritur nga një dëgjues. Thot selam aleikum, thot profesor, thot dua t'ju pyes diçka, thot për momentin thot jam në burg, kam kryer para 2 vitesh thot një vjedhje dhe jam dënuar me 3 vite burgim. Por gjatë këtyre 2 viteve në burg thot kam mësuar Kur'anin në gjuhën arabe, bile thot elhamdullah gati gjysmën e Kur'anit tashmë e di edhe përmendsh. Jam penduar shumë rënd thot për veprën e bër dhe i lutem Zotit ma fal gabimin. A thua profesor thot kë gabim cilin unë kam bër falet apo jo? Po me që e kemi edhe një dëgjues linjën direkte, po e marë, mësë miluan me prit, pastaj i këthemi të dy përgjigjeve. Alo? Selam aleikum. Aleikum selam, urdrani. Sulejmani nga Londra, e kom një pyetje për hoxhën. Po, urdra? Allah i shpërblet për kontributin që jeni duke jabë, veçan ti hoxhën e ndëruar. Deshta e pyet hoxhën, se unë s'kom probleme tëmë se e kom pas për tash ju, o po që me bin grunë. A gjithë abdesi edhe bashkë me namazë, a gjithë probleme e sinozve? Qyshe? Edhe njerë pyqen se asu nuk i kam të kjartë. A gjithë? Problemi sinozve me hunë. Po? A këtën? Po. Në që se merë regulisht abdes edhe bon namazë, a gjithë do më thonë abdesi me namazë, a gjithë që të problem do hunë. Pa intervenim mjekësor po menonë. Po, dhe qartë, mirë. Po, mirë, faleminderit për pyetjen, tash është e qartë. Faleminderit shumë, nëse nuk keni diçka tjetër, ju përshëndesim. Ja, faleminderit shumë. Natën e mirë, zot mirë për juve. Profesor, a shkojmë tek pyetja e parë, sepse është me rëndësi. Bismillahirrahmanirrahim. Pyetja e parë e ati vllaut të nderuar i cili ka vjedh, e vjedhja është haram, është dukuri negative e poshtër. E ult. Te jetë ult. Vjedhjen ai cilë bën e ul vetën shumë jashtë zakonisht shumë pa pas nevoj shumica absolute dërmuese pra se thon 100% le të jetë shumica absolute rasteve të vjedhjeve është pa justifikim, është pun qefi, pun luksi, pun lakmije, nuk e pun nevoje. Se në kam punë nevoj, është kanë mërë në thesmijl, ose në shishe zejtën, është kanë të shpija. Po jo, nuk e banë atohën. Se dhe që tjetë, nuk jem të me fotë për peshen e vjedhjes, por me që e cekë vlajnë dëruar, e nanën tjetër, burgu për të ka qenë hajrë, hajrë i madhë, sëpse me pas qenë lirin do shtë halak e vjedhë. E zëtë ka qenë burgë, dhe në burgë është vëzuarë. E një sahar kemi thanë, kemi cekur se burgi për dikën është hajrë, dhe shdo gjë për musliman është hajrë. Dhe këte kemi cekur edhe një bërë një sufit a lehi selam, djaloshim i bukur në botë. Dhe kemi folë ato se burgu shumë kujti bën hajrë. Dhe ja dhe këtë djallë për në bërë të tanë tash për hirtë fundit se burgi për dikën një me është hajrë. Është lëzu, ka fillu me mësu Koran dhe ka mësu gjysme në Koranit, la ilaha illallah, lëmët i për veti, të ka ndëru Zoti, për vjedhje, je pënduar kërajës të këfar, atë falë Zoti, në kam katë në gjëna që e bën, e që pënduhë që nuk ta falë Zoti, por, nëse ke vjedh privatistit, e që zakonisë se këtë pronët jenë privata për shumicë atyre, dohet njëriot mja këthi hakun që e ke vijedh apo mja lip halalon, sepse nuk mja fëtën vetëm më pëndu të mja këthi hakin apo halal, mja lip halal i minimumi. Edhe diqka kështë nështu këtu, unë po të kisha ndorë ndikim në shtetë në qeveri,
atyre të cilët janë të udhëzuar, sikur kë djalëshi, janë pendu, janë udhëzu, janë pendu për asaj veprë të ulë që ka bërë, që kanë bërë kë, e dikush tjetër në një vepër tjetër, unë ju kisha letësu, ja kisha letu aty në burg. Është dënuar 3 vjet, është udhëzuar, është drejtu, është pendu, vërtetohet që është pendu, ja kisha hjek pjesën tjetër burgut. Natyrisht në përcjellën vëzhgim për një kohë, për të bindur se një mend është penduar sinqerisht, apo mos ka manipuluar me neve. Sepse njeriu i udhëzuar dhe i penduar, ai me dukuri nuk e përsërit. E burgu çfarë efekti ka? Ka efekt për me u pendu ai person, për me kuptu që ka bu keq, dhe kjo kuptoj, andaj nuk ka mu arsye për me nejtë në burg, bile me dole është a burgit bën hajt, se i nalë të tjirt nga vjedhja. Nëse përket vëllahët Suleiman nga Londra, e cilin si duket ka problem për punë të namazet me grunë e vetë, dhe pyytë sa i ka sinus që kuptova, dhe pyytë se abdestja i ndihmon, lamja ftyrës 5 herë në ditë. Nuk ka pikë dyshimi se lamja ftyrës 5 herë në ditë, gjymtyrëve trupit, futja ujtë hundë dhe ngoj, e ka efektin e vetë, por është shëndet, nuk diskutohet, është pasërti, është shëndet, por nuk është kusht me ti mjekuë sinus tas njëherë, jo, nuk është kusht, jo, nuk ka kusht, sinus mjekuën me medikamente shkencore, mjekësore, apo me aparacion. E namazë e ka të vetën, avdese ka rolën e vetë, dërsa sinus e një sprovë, një smundje, që jo dha që rand, por provoku se herërë provokan njeriu, shkakton këngëdhimbje, është smundje që në mjekohet. Po. E kemi një dëgjues në linjën direkte, alo? Po, nuk do të më lidhën të po? Me thamë se po, me thamë po falna, po marë abdes në ashta mjekën si nësë, nuk do më lidhë ashtu, po. Kemi dëgjues, alo? Po, jeni direkt urdhra. Një dëgjues, jam nga Prishtine, e përshëndet Hoxhën e nderum, Dr. Shevçetin, e kam një pyetje diçka. Po? E kum po një onër para 3 nete, e mu ka po marak e kryt për mbën që 3 det, për që asjoj hondre. Në ashtë ta oke që për pës, po që mu ka po marak. E kum po në onë tërë se një vrinë e kisha prej që ose se deri në fund në delë që kështu një farë vrinë edhe e pasha zemrën temë të mërej. E ju mbo marak di shka pash. Mirë. Më të më dobë në i sen, jo që shka tjetër. Falenderit për telefonatë, nuk e di profesori se sa do të përgjigjet apo nuk do të përgjigjet, me qënë se ne si shaj respektje të gjuam pytjen për juve, por në këtë emision andrat nuk komentohen, neve na vjen keq, po do shta dhe nuk është shumë e rëndësishme. E kemi dëgjuesin tjetër 0388-249-237, është i hapur, 0241-566-14 dhe të njojmë të vërtetën 2015@hotmail.com, këto adresat ku mund t'i drejtoni pytjet. Alo? Mirë mrama. Mirë mrama, urdrani. Po shëndet doktorën në fërën, edhe kam një pyetje për të. Po, urdra. Në surën në shura, 1.29, shkruen nga argumente të ti të shkrimi i tjere dhe i tokës dhe shpërndarja e gjallet sa unë të dyja. Dhe e në të shëndetin, nuk të i bashkej, kur dhe që të bashkë, të shërej. Në më thëmë, e pyetja është të thotë, i ka shpërndon të dyja gjallotat, në qie dhe në tokë. E kësha po se më atësheru të ta jetë kërtimisht të në qie. Mirë. Falem dirit shumë të përshëndesim, që do të mirë për juve. Fëtë Allah Azze o Gjell në surët Shura. ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير. علماء كان فول بركت آيات كورانور كبتيمي برجث شميتين عوش سال
pe argumenteve shenjave të ekzistimit madhe të Allah të bareke o të ala është se Zoti ka krijuar tokën dhe qiejt dhe që ka ka më styre edhe në të mrenda nga krijesat në qiej me laqe në shtatë palqiej ndërsa në tokë njerëz shtaz, shpenz dhe krijesat tjera pas të e thët wa huwa la jama'ihim idha yasha'u qadir e Allahu kur dan me i të bua të krijesa është i plet fuqishëm kur dan me i të bua të krijesa wa huwa la jama'ihim idha yasha'u qadir ka dhe kuptim tjetër që rrëdhë kësaj pjesë të këtja jetit fundit ka dhe mendime tjera mendimi për gjëkuptimi për gjithë shumë Allahu kur dan i bashkani të ban o fjallën ditën e kiametit krejtu kërjisa në pëse në të shka për derdhura në vendet të ndryshme imaginoti të kërjisat në përqij dhe kërjisat në tokë kërjisat në deti të në hapsira distancë shumë të madhë njëra me tjetërën pastaj në kohë të ndryshme të me hërshme, tashme, të me vërshme tjerë me gjithate për i fuqis të madhe të Allah të bareke o të ala për pas se argument që i ka krijuar argument tjetër që ai është i plët fuqishëm me i ri bashkuar me i ri të buar me i bashkuar kaj dhe me të buar në ditën e gjikimit këtu ka dhe një kuptim tjetër pak si ma dëtësor apo në njëhijen e ti dhe se mund të shprehemi ashtu po që se supozohet se ka krijesa në planetet e tjera dhe se do vije koha kur njerëzit nga toka të shkojnë në planetet e tjera dhe të bashkohen me krijesat e banorët atyre planeteve apo në të kundërtën banorët atyre planeteve do zbresin e tokë dhe të bashkohen me njerëz po që se kjo ekziston dhe bije pyetja a ka sinjal të drejt për drejt apo të tërthart në dinë në fenë islame në Koran dhe në Sunet merret për bazë po është ajeti 29 e surës Shura ku Allah i madhruar thot nëse Zoti don ti bashkoj ato krijesa që janë në qiej që janë planetet e tjera në vendet e tjera për pas tokës në matë të tokës është kadir është i plët fuqishëm ka fuqinë vet të bareke wa taala kemi dëgjuesin tjetër alo selam aleikum aleikum selam urtrani ju përshëndes ju dhe hoxhën e nderuar dhe kam një pyetje për ta po para disa muajve mua më ka vdekur vëllain dhe atë natë që ka vdek ata kanë dërguar në xhami dhe të nesër nuk e kanë pronë shtëpit vetëm në bërë 5 minuta para vërrimit edhe deshta me pyqin se nuk në kanë la me po heq këta të indi për të që po që në ka fanë që nuk vën me po se në vën me pik loti e ja prish abdesin e ti po neve në ka me të marak që se kem po ato dhe pjëtojnë që kur halal se o bojnë që s'na kini lo me po deshta një këshil për hoqë se atë të vërpit kjo që hoqë a ka thonë zbon me shplu a ka qenë ismut a ka vdek për vdekjes në tërshme i vlo ka qenë smut mirë, falem dirit për telefonatën zoj Jo, përshëndes, selam. Selam, thejmë të punë andra se tu të marim në të hatri mutrës. Një andrë nuk e komentojmë, po mësë bëhet marak, për asë andrë, se s'ka kur gjë pisajnë, mësë bëhet marak, nuk ka nevojë më bëhet marak, që është e në andrë. Allah në gjënë të qëftë. Se për këtë vlatë ju, inshallah, Zotë i kam shëru, dhe inshallah, ka qenë rrugën e Zotë i mutrë.
se pasha zotin ndash shehe, ndash me se shehe, ndash për qafo, ndash me se për qafo, ndash kaje, ndash me skaje, ndash me lula, ndash pa lula, ndash me vargje, ndash me korane, ndash me qka dush për cilë, si mështë këtë qi në rrugën e Allahot, as zëvë gjel, bëdihova, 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 1 milion bëdihova. Dhe kundër ta nëse ka qenë rrugën Allahot, lumja i lumi për veti, lumja i lumi për veti, Allah vë pas më shiruar, ja Rabbi. Unë nuk e di, natyrisht, nëse kjo ka ndodhë për hoqës, nëse hoqëja nuk ju ka lanë me pa, a je din më mirë, unë nuk besej që hoqëja ka pas shkak të letve, sepse hoqëja sigurisht e din, që letve derdhë nuk e gjuna, zatëm njëri defin të jubën më në kape me rekord dhe zdikush. Përse ka lënë zotë, a e që me ndurije, me kape me rekord defin e me kënuthe, nuk e ka tranua, që është i bjena jo. Pra, në mërzi, në piklimën, në si betë, e ko vendin, mërzija, ko vendin, ljoti. Dhe është shumë normal, me derë dhe letë, i madhe i vogën, antarë të familjes, për dhe të tjerë që kanë dashur atë përsen, trije po plak. Dhe kjo nuk është në nëqmuara, se për buzo në islam. Për kundra zi, pejgamberi Zotit, sallallahu aleyhi wasallem, a i ka të rëllat, për Ibrahimin, birën e ti, thmi i vogël, e njërin nga sahabët i tha, ja, Resulullah, edhe ti për kona, a i bëkuar tha, zemra kanë e lot e syni letan, ne për ty Ibrahim jemi të mërzitur. Po, zemro kjo, la ilaha illallah, nuk e kitë ngusht, është ndorë zotit. Zemra kanë e loti vetëm e realizan e qëtë atë që është në zemër. Lotin, syni qëtë lotin, atë që në zemër. Dhe kjo dëshmi që në të mërzitun, në ka qatë ki që me kajt. Pra hoqë e dinkte që me kajt, në ka behane, por me vajtu nuk ban. Me vajtu nuk ban. Tash, për tukët në që ajo se ka pas frik që ju mos për vajtani, ose nga njëherë ndodhë gjenazja nga smundja madhë që ka pas, paksa prishet, dhe këtutët mësë përprekni, përpreket familja, ose nëse rënë këtë gjagat mi tokë, pahin dhe e me kam temperatura e nëzitë, edhe fillën me ardhera ka pak, e hoxha nuk dënë që familja më prek, i ka ato hesapet e vetaj, së dhe që tjetë, e arsyet e veta, së dhe që tjetë, motën inshallah zote kam shëru e vlanë e ju, ja rabin, dhe gjdo të vdekur tjetër, Musliman. E mos më zëtni, bëni sabër dhe lutnu për të Zoti bashkof në xhenet me të. Amin. Kemi dëgjuesin tjetër, alo. Selam aleikum. Aleikum selam, urtrani. Ju përshëndet shumë dhe falenderoj hoxhën. Allah i shpërblet për koligjërata dobishme për neve. Dishta që apoj një tri fytje. Urtran. Pyqa parë është namazin e jacis edhe sabahit e falim e bashorti. Edhe kur taknon e lhamin, del imam bashorti, edhe kur taknon e lhamin, a duhet edhe une të ato me zati ullit, me përqil, apo duhet vetë më koncentru në fjallit e ti, qësh duhet me vetru. Edhe pyqa dytë është, një ditë në kohën e namazit, sabahit jam kanë shumë e lodhe përgjëme dhe nuk jam kanë e koncentrune gjatë namazit fars. Edhe këmë dhanë selam para bashortit. Po, masë e këmë kryu në selamin, ka dhanë bashortit dhe prapë e këmë bashdu edhe me ta. Edhe këmë pa vetën që jam shumë e lodhe dhe nuk e kam përsërit. Qka u dasht me ba, qka u dasht me vëpru në natë. Në të njërë që o dashtë me përserit, apo jo më kanë tepër e lodhur edhe e këmë di që s'ka më mujtë më koncentru. Edhe pytja tretë është këta persona që po uzohen pas një kohë që nuk po janë rrugën a Allahut, mas disa gabimeve që pipojnë. A janë këta persona
që Allah i ban edhe ju rëzan. Kisha dasht hoqa pak me full për të Allah i njerëzish. Unë kam të kjo, profesor, që më stambojmë. Po, po, e kuptova, falim dirit shumë që më stambojmë linjen. Në rëjo. Falim dirit shumë. Personat të cilët u zonë, dëmë dhëmë pasi që nuk janë rrugë zotit, a është shenë që zotit i donë dhe pas gabimeve që i bojnë, ata i u zonë. Unë ka njeri të cilin, nëherë falim dirit, zotë është përbleft, po, dhe më ndirë që afshati, nuk ka njeri të cilin e u zonë Allah, që nuk e donë. Ja, s'ka. Vetë odhëzimi, drejtimi është shenjë e dashurisë Zotit, rahmetit Zotit, vëtësisë Zotit, mëshirës Zotit ndaj ati personi. Për atë arsye, për më të vërtetuar këtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Inna Allaha yu'ti ad-dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu." وَلَا يُعْطِ الدِّينَ إِلَّا لِمَنْ أَحَبْ Allahu e jem dënjan ati që dënë dhe ati që nuk e dënë ndërsa dinin nuk jabë vetëm ati që e dënë Këtë përsan me momentin që pëndohet nga e kaluara e ertë dhe dënë u fut në nurin dhe dritën e islamit dënë të shpërlahet, largohet, distancohet nga ato njolla dhe ajo mjegullir dhe rësir e kohës së ti të kaluar, po kjo është zemra e uvëzimit dhe hidajetit që dënë të përqafoj të mamë mislamin, anë pësaj veç ndoshta ka qenë musliman me emën, po kjo është shenë që Zoti po dënë me qitë mbinare të shëndosha, po dënë me avon dinin të mamë, e Zoti e abdinin ati që e dënë. Andaj kjo ka të drejt më gëzu shumë të Allah, më gëzu shumë për Allahu në madhruar, më gëzu dhe më falendru shumë Zotin në madhruar, që Zoti e vëzoj dhe e drejtaj. Për ata ne i nëzisim, sepse kjo është urdhëri Allahu dhe përësi i pejgamberit alaihi salam, po dhe ne dhe të vazhdojmë rrugën e pejgamberit të bekuar të nëzisim njerëzit shumë për pëndim, pa unë varë se shqfarë më ka të bojnë. Me nëzit mi stimulu që mu pëndu mu dhe zu. Ndërsa, pyetja para prake, se ke dhanë selam para bashortit të namaz është mirë, shumë mirë për më vjen që e falni namazin me gjemat dhe kjo është shenjë që ju e praktikani sunetin e pejgamberit alaihi salam dhe ne sahere kemi thonë namazin mundësisht më se falni vetën por falni me gjemat të qofte dhe nëjë vlaua, baba, gjësha, kur falet e shpia, lidhë një mastinë dhe një gjenia femërore sepse kini sevapin matë madhë. E jahabit e këdhan selam nga gjumë i madh, nuk ka dërt ka shkuaj e meselë o krye, më nuk ka nevoj me përseritë. Sa i përket pytjes par se a me këndua për mës me kënu fa tihan surën el fati elhamdulillahin kër e këna një mami jo mës me kënu, por mu koncentru dhe mu përcentru në atë që ka ledzen i mami me qantinë namazet me za sabahu në këshamë dhe jacin dhe sa në namazin e drekës dhe të i qindis kër aj i ledzen në heshtje bën me i ledzua dhe të pasti por kër bjene insertet i dohet me ra pa më varsisht a e ke kryja për se ke kry po kemi dhe gjues në radhe salon. Alo, selam aleikum. Aleikum, selam, urtrani. Desha një përshëndetje për hoxën. Jam nga larkësia dhe ndingjës dhe pata një pyqe për bashortin tem. Alhamdulillah dhe Zotit i falë për s'ko namaz. Me gjitha të kom po dhe një thirje në radio pëndimin për para, kom po me doktor me hoxën. Ja, më falë se se po në leharë vëmën. Po, kam një pykje se shumë ngri, shumë për lëmë, shumë nervozomë, shumë se t'hinë shpik, në pujtë në me qëtë i shka. Mirë, a i falët për s'ko namaz, e manin e ka pasë matë fort, ta që ka lishtu e. Edhe, më falë se kam pak e më t'hinë edhe...
Po, qëmë preferante, edhe une mënona më falen krejtët, po më këputën dur të dyjat, edhe kam qatë shumë më falen dhe radio pendimin. Po qëmë kishe preferu, ato nëse kam mënësi me bona i doa, apo diçka, pëdi, po shumë grindëme, shumë përlamo, shumë... Po, pyetja është kjo art, faleminderit shumë për telefonatën, inshallah do ta merrni përgjigjen, po gjithashtu edhe për njoftojë dëgjuesit tjerë që kishte dëgjuesja jonë e fundit sa i përket linjës direkte, sepse kemi shumë pyetje që na kanë arritur nëpërmjet SMS-it. Atëherë profesor. Po. Po thuaj se burri i fal pas kohë namaz, por ti se duket nuk i fal pas kohë namaz. Sepse po thotë du me i falë, mënohëna me i falë, kalcef me i falë. Kje, bjenë se nuk i falë. Allah të zovë të drejtuft. Allah të zovë. Pikës pare, të përmëse lidhje tua me zotin tanë. Pikë e parë. Ti. Gjithmonë më lehtë është me ahodhë topin tjetërit, por mbaje vetë. Më lehtë është me ahodhë fajin tjetërit, e mashtirë është me mbajnë vetë. Më baje vetë. Spare raportet tua me Zotin. Namazin muslimane me falë. Oj, muslimane. Po burrët me kanë mi mirin këtë dynja. Mi mirin këtë dynja. Ty bëndëvynë sen nëse të nuk i falë pas kohët namaz dhe nëse të nuk i e mirë me Zotin tanë. Saj, mirësia ti mund tjetë vetëm për këtë dënja, po ke përfondën, la ilaha illallah, s'ka për gjithmonë, e tani ka me shku. Pra, me Allahën me regullo raportet, me Zotin. E kur je pastaj me Zotin mirë, krijesat e tjera. Nëse sillen me ty mirë, respektojsh, nëse ti ki mund mirë me ta, elhamdulillah. Me babë, me nane, me burë, me familje, tanën e të burë, të me shëshnije, me këshime, elhamdulillah. Po, nëse ndodhë, aty këtu ndonjë qalim, ndonjë problem, do të me pasapër. Pra, ti me Allahun të me regullu e punë, e dyta. Më ndohë me gjithë shkako në arsyen, pse burë bëhet nervës? A i diqka ka. Aja është i smut. Ja, diqka nuk është i qetë me ty, nuk përshkante si mbas fijeve ti, diqka ka. Më nëvë me lëdhë kërit pak. Më nëvë. Më nëvë me bu pak të lumë të rëburën. Unë mendoj, ju e gjithër, po shumisën e rasteve. Gruja e mirë, sa do burri me qenë i shtire, i vrashte, nervoze, i mbralte, gruje e mirë, arrin me zbut, arrin me bu për veti. Jam e kur t'vjena i minet gati. Burri kur vjen të shpia, taktët me ditë sa hatin kohën kërë ka edhe me prit borën. Me prit me teshat mira, me qihret mirë. Me prit me ushqim të gatshëm. Me kësirë që atë dënë borën. Oshtë lëvën. Me marë me ahjek që rapat. E mja njësh kamët për para motër edhe vjerrime konedve e ka marrë legendin kër harë për punë, për jare, për rrugë i ja kanë la kamët bile dhe vene, ka të tove dikuhë dhe mësafirve që kemë e fejë nuk kanë regullë sepse nusë nuk banë mja la kamët mësafirve la ilaha illallah, por ja që kanë bërë shqiptartë ki ka qenë ekstrem në respekt dhe mësafirit për të banë ja burit me dvetë ty, cëla goca di bënd që të shërbim burrit, asnja, rral. Ta këtë ja bëjt që të i t'i barë dhe i mpleh, që të respekt burrit. Pasha, zote, edhe me deshtë burri,
me të rritë, me të lëshuë, me të ndahë, tjere tjere, në truhë ndërgjigje nëse ka nuk ka me mujtë. Nuk ka me mujtë. Sepse ti nuk jep hapsira ti më nërvozu. Kë nërvozu, taj ti del, ik, largohesh, ose i kesh, ose lumë pak me thmi, ose i bjen me honë për i diqka, ose i kështë pëllojnë banje për bëjnë diqka në kuzhinë, ose të shpe ditë gruja, që është më sjellë me burë. E e burë një fjallë, të bëmbëm si në bëksa tje, ke po në ringu në bëksit. Aj një kërësht, kë këdështore një kërësht. Aj dhe atre, kë dhe atre. Pa nuk kanë regullë, shtë Allah në gjenet në qoftë. Unë nuk jëmë të fajsu burën tënë. Por, unë burën tënë, s'kam qaj e pikshilë, sepse aj së më pyti mu. Dhe kam më pyta, aj ati jepi tjera këshila. Ty u lapet jepi këtu këshila. Regulej raportet me zotin tëndë dhe mundohu pak me kanë psikologën raporte me burën. Me kësirë burët që ka e dënë. Ka burët cili dënë bukën me kanë ekstrem hasder. Ka burët cili kur flenë nuk dënë mja për i gjumën këtë dynja kërë si gjuhët më rëndë hajme dhe i nërvëse. Ka burën cili dënë kur djenë dënë pagurën të lira që dhe për para. Të rëpë, ja që të papuqët atë, ma thoti njëri, ja ma thë papuqët, që shtash me kanë zhek, e mërë, ja njënë kam të njëshë, nëj qaja, nëj kafa, nëj. Këtu jenë senet cilat shumë e joshin burën. Dhe bujnë grunë të lumë tonë, me atë burë dhe burën me grunë të lumë tonë. Allahu, va këthef lumë të rime zveti, arabe le halimin, inshallah, jeni të knaqen me zveti, po dhe Zotë është të knaqen me ju. Allahum, amin. Janë pyetja e radhës, salam aleikum, thotë, hoti ndëruar, thotë, a ka se vapa i që falet në saf të parë, sa tjerët mbrapa, dhe ashtë për se vapi për gjithë, i njetë për gjithë safat. Si dhe thotë, në rrës se ne për respekt, thotë, i alirojmë safat e parë pleqve, a ashtë edhe këtu se vapa. Saf i parë është i veçantë për safave tjerë. Me shumë hadithe, një prej tyre pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Inna Allahu wa malaikatahu yusalluna ala safil awwal. Allahu, pa dhe malaqet e tij bin salavat, bojnë dua, lutën për safin e parë. Dhe ka thënë alaihi salatu wassalam hadith tjetër: Më kanë me ditë njerëz se çfarë sevapi kanë safin e parë. Falem e gjithu illa e njëstehimu, lëstehimu fihi. E pastaj nuk qatë shumë shtyhen, cilë për dojnë saftë parë, nuk në zemë të tonë, për pas në shërtë, do të këshim pranu me qitë shërtë, cili me kanë safin e parë, atë se vapë të madhë që ka safi parë. Safi parë nuk krahëzohet me safat e tjere. Safat e tjere, safat dhe meleve, veç janë ti safi fundë dhe safi dhe mele, safi parë, safi punëtorëve, safi parë, safi garuzve, atyre që bëjnë gara, la ilaha illallah për punë të hajrit, për gjenetet larta, Allahu në bëftë për i tyre. Mirë po, nëse dikush për i trive që ke pyqë është e mirë, në pëlqenë në shumë, shaj respektin, shaj edukate, e nje për parësi, ndë një plako, ndë një njeriu me emën, ndo një pejsi, hoxë tjerë, shpresej të Zotit që mos t'i mungoj sevapi, shpresej të Zotit që mos t'i mungoj sevapi, për dy qa, për dy arsye, arsye e pa, kjo veqen safin e parë, e ka marat sebe, arsye e dytë, po ja për parsi tjetërit, e ne në islam e kemi parimin e për parsis, kemi me dha për parsi tjetërit, që qëtë altruizëm më mduket, kemi shumë të theksum në islam, shumë theksum në islam, e ledhirë një thruna lënë fësihim, o leukani bim khasas ata që i japën për prasit të tjirëve, edhe pse vetë ka nevoj për te. Pra më kam nevoj për sevap, la ilaha illallah, për për te për ty, për parsi, urna të bënë qatë sevap, urna të bënë qatë mirë. Dhe shpresit të zote që të ketë sevap dhe fesh. Po, pëtja tjetër, thot, profesor, thot, a i ngërthen në vetën në gjithësi, në univers, thot, 7 katët qelë, thot, edhe sistemin ton djelor. Jo, kretë sistemi jo në djelor, sistemin djelor është një pjesë e vogën, shumë e vogën, me sisteme tjera në këtë galaktikë të gjithësis, e që kjenë kohën e fundit, edhe
është potencuar dhe vërtetuar shkenstarisht. Stimi djallor është një sen shumë i vogël, një pjesë shumë i vogël, një hapësirë vogël në këtë univers që ka kriju Allah. Dhe këtë kjo univers pastaj, këto milione, biljone yje e sisteme të ndryshme, të cilat janë mbetën si supozime nga ana e shkenstarve, e që është e pamundur të zbërthehen, të shkohet, të shifën, të shëditën, të gjitha ato, krejt këto janë nën qilën dë njës. Krejt këto janë nën qilën dë njës. Krejt këto janë nën qilën e dë njës. Qilën dë njës është më naltë. Po. Po, pastaj vazhdon të pyetja, thot nëse po, a është gjeneti mbi gjithësin dhe a është krijuar, thot gjehnemi si pasoj e kryen e qësisë shejtanit? Gjeneti po është mbi qilin e shtatë, hindëha gjennetun me ewa. Mbi qilin e shtatë është qi gjeneti. Mbi qilin e shtatë është gjeneti. Pika më e lartë të gjenetit është Firdovsi. Firdovsi, njëjtën ku shkalla më e lartë të gjenetit është edhe tavani, qatia e gjenetit. Mbite është Arshur Rahman, throni i Allahut. Mbite është Allahu i madhruar te bareke wa taala. Gjeneti dhe gjehnemi janë të krijuara para se me krijue njeriu dhe gjinnet e milaqet. Ndeshta me thonë para se me kriju njerëzit. Gjenetë dhe gjehnemi është i krijuar para se mi krijuën njerëzit. Përgjigja sa është kriju gjehnemi pse shka kërënecije të shejtanit, jo, sepse gjehnemi veç ka qenë i krijuar para se mi krijuar demin, para se mi krijuar demin, ka qenë i krijuar. Por kërënecija i blisit ka ardhë më vonë, pasi është kriju gjeneti dhe gjehnemi. Gjehnemi nuk është kriju për kërënësin e iblisit, është kriju për iblisin, për ushtarët e iblisit, pasos të iblisit, nga gjenë nga shejtanët, por edhe nga njerësit. Zote ka ditë, të bareke o taala, se gjehnemi do të mbushet me njerës dhe me gjenë, po edhe gjeneti do të mbushet me njerës dhe me gjenë. Dhe për këte, kemi 10 argumente që nuk është këtu koha për të cekur atu. Po. Ndërka është një të gjuse po pythot, profesor, thot, cila është arsyeja, thot, që ne gratë varosemi deri në fytë, thot, është hera parë që po e pysë këtë pythje, sepse nuk e di. Ani, nuk ka dërtë në që se dinde, pa nuk e din krejtë, ja, se nësë kërkurë si din krejtë, që ka dushve, që ka dina na, të kalëzojmë, që ka zdim na, a thëjna nuk dina. Dhe zbëmëna me të hatër asë ju asë njeve. Unë të tana nuk i di. Pra i pëtë një që ka dëni, e unë e përgjigjim që ka di, dhe ju që ka nuk di. Nuk ka kërkon një shëriat, ndo një shkak arsyje, që ceket të kënin popull, pëse vërroset goja ma thell, një shkak gjenoheve, një shkak këdion natyres femrës, jo. Por, aja që është evidente, prezente në pse femrat varrosen më thellë se mashkujt, e që është edhe cekur e potencuar në librat e fekut, jo se ka gjenoha po se vapi, jo, krijesat e Zotit i njëjtë, njerëz e gratë i njëjtë, kush ka gjenoha ma shumë, kjo varet individ, jo gjeni, sepse milione, biliona gra shkojnë gjenet dhe milione, biliona burra shkojnë gjenem, Allahu na rujt, dhe të kondër tenë. Po, por shkaku është se gruaja është më avretë se sa burri mashkull. Trupi gruas është më i turpshëm se sa trupi burrit. Thonë ndryshe, runa zët zbulimi i gjenazës i kufumës së burrit në rastë ndryshme jo thatësie madhe dhe plaset të burri dhe njën erën qëtë dhe dhirbën atë uqitë dhe halakatën e
hajnë nëzirën jashtë, ose është vorë dikon pjerë taze, apo në ndonjë lukë dhe vjen shi i malë dhe bartë me vete, një pjesë dhe dhejo dhe që të kufome në sheshe, etjere tjere, në raste ekstreme, dalja, dukja, dalja shesh në sipërfaqe e kufome së moshkullit, është më letë se sa femërës. Ajo moshkull. E pastaj edhe që fini kalbet e më duk trupi femërës është marrëndë. Për ata edhe mbetjet mërtore eshtrat e mbeturan varë sepse mas disa viteve dekadave nuk kam trup por vetëm nuk kam mishpo por vetëm eshtra e kem varët pastaj prej vendit ku është vëros dhe natyres e ati dhe ju apo ati zali ashtë i lakta, ashtë i tirën a i venda kolohet ujas, kolohet ashtë rëndirën a i nëzitë shumë asështë këtëra këta faktor ndikojnë në prishin e shpejt apo të gëndarëshme të trupit në kalbjen e tina por të zami mas 35 viteve 10 viteve dëtërojt njëri ju me hikat varë në rovorët me qënë i vendja tërë nuk bën me kap me dorë ishtrat e vërrezave e gjenazave në vërreza edhe pse nuk e dint kujna janë nga frika se mësë pëqillojt femrës por i kap me dorës apo me kise sepse trupi femrës është më i tërshëm se sa trupi moshkullit nuk kam dhe njërës ju e tjetër pa. Pyetja tjetër, selam aleikum, thot profesor, unë jam shtazën dhe këto ditë pritët që të lindë, por në lindje të tjera, thot kam pas shumë probleme dhe në bas lindjes gjithashtu, thot kam pas probleme me burin, sepse më ka trajtu keq, duke me ofendu dhe gjëra tjera, askë njerë thot nuk e ka kuptu dhimbje të cilat i kam pas unë gjithmonë, thot është dosht, me u paraqit se jam mirë, ndërko që gjithmonë kam qenë keq, e po e du, thot tani një këshill me qenë se unë do t'jem pran lindjes shpejt. Allahu ta letuft. Ja Rabbel Alemin, Allahu ta letoft lindjen e shërimin pas lindjes. Që më thënë motër për pasit, ka sprogu zote me atë borë cili nuk e kuptan natyren e femrës. Ka sprogu me te. Për ndryshe, gruja sa që ka nevoj për kujdesje gjatë shtatë zanisë, po atë që ka nevoj për kujdesje pas lindjes. Për atë arsye Allahu i madhruar të ka dhënë pushim 40 ditë sa zot lehonia. Edhe burrë dhe familje burrët duhet të kuptojnë këtë gjendje tonë. Fundja të ju ke sjellë aty në një fryt. Ti ke gëzuar ata. Andaj merit veçanë dhe respekt ki edhe të si gruë si nan dhe ata do të të asjet buken e në shtrat me narë me të nërru me të pastru femion e me të pru në shtrat të me i dhe në gji do të me prokujdes me të pru shqim të for dhe kualitativ dhe risa të vërcu se kënë vëzgjot 20 vjetë dole e plas vëzgjot 34 ditë 20 ditë varet për natyres femrës edhe që vëtë mërë vetën. Ata që atë kësha këshillu rruje vetën. Nëse më shef me thamë më para që kësë nuk jem smut, jo, bënë që jesmu bile dhe ma smut se sa që je. Se dikush nuk mërë vesh. Sepse mund është me pas pasojnë në gjëtoni jetës pastaj. E ty bënd të ditë burri. Rruje vetë vetën, motër, rruje vetën. Se ka ne nuk din me truj burri, as vjerria, rruje vetën. Në botën arabe atje, gruja kur lindë e qëjnë të nënë e vetë. 40 ditë mas lindjes të nënë rëndqika. Sepse të ka një bindje, se kërkush nuk i deset më mirë për bindjen se sa nënë e vetë. E motrat e veta i rrinë të kryt 48. Mas 40 dite që vëtë vjen të burri, me thmi,
vetë është forcu, është ka marrë vetën e vjen. Allahu ta lutet. Po. Kjo është edhe pyetja e fundit, profesor, me qenë se ne jemi krit në fund, dhe njëherë faleminderit shumë. E të ndëruar dëgjues që ishte tëra, ne ju falenderojmë të gjithëve për vëmendjen, shpresojmë se do të takohemi të premten me një emision tjetër. Deri atëherë, mirëmbëjtje.